Neglijenca dhe lejimi i kultivimit të kanabisin në anën e Malit ka shkaktuar një rokadë në drejtorinë vendore të policisë Shkodër. 13 masa sigurimi personal të gjykatës u ekzekutuan gjatë kësaj të diele. Gjykata e Shkodrës ka vlerësuar të lishme veprimet e drejtorisë së hetimit të agjencisë së mbikëqyrjes policore dhe ka vendosur të pezullojnë nga detyra disa drejtues të policisë, si dhe ndalimin e daljes jashtë shtetit të disa të tjerëve. Hajri Kushën, zëvendës drejtorin e krimeve në qakun e Shkodrës, është pezulluar nga detyra dhe është ndaluar dalje nga shteti. Në arrest shtëpie kanë përfunduar i shefi i krimeve në Shkodër, Pëllum Shpati, të cilit me 13 janar të këtij viti ju vendos të rritoj në banesin e ti në Dobraç, si dhe polici, Taulant, Kurtaj. Nuk ka shpëtuar as Dedim Gjeta, i shefi i komisaratit të Shkodrës, i shef krimesh, aktualisht shef rendi në Lezhë. Janë pezulluar nga detyra, ndërko, policet Arben Dekovi, Vebi Nase, Gjinguri, Nazmi Beqiri, Sokol Pietri dhe Ardis Qoqa. Si pas agjensisë së mbikëqyrjes policore, hetimi kishte filluar prej muajsh nga prokuroria e Shkodrës, ku janë administruar fakte dhe prova, se të gjithë akuzuarit kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin, që nëpërmjet veprimeve apo mos veprimeve të favorizojnë autorët dhe të lejojnë kultivimin e kanabisit në zonën Ana e Malit në Shkodër.